Atëherë, faleminderit që jeni me ne në mbrëmjen e sotme. Kënaqësia është e imja. Si ishte udhëtimi juaj në Shqipëri dhe në Kosovë? Deri më tani ka qenë fantastike. Deri më tani ka qenë shumë i kënaqshëm dhe kam mësuar shumë. Megjithatë, nuk keni kujtime shumë të mira, duke menduar se çfarë ndodhi para 24 vitesh. Jo, shumë pak gjëra më kujton situatën e para 24 viteve. Kjo është e sigurt, fal Zotit. Ambasador, në atë kohë, në janar të 1999-s, ju ishit kreu I Emisionit observator të OSBE-s. Si u vut në dieni për ngjarjen e Reçakut atë mëngjes? A e mbani mend fikse çfarë ndodhi? Absolutisht, e mbaj mend shumë qartë. Kam jo vetëm kujtimet e mia, por kam parë edhe shumë video, lajme, dokumentar. Dokumentar, të cilët flasin për atë histori. Po, mirë e thatë. Është shumë e vështirë të haroj se çfarë ndodhi, edhe nëse do duhet ta haroja. Si e morët njoftimin e parë? E dija që do shkoja për të parë diçka që më ishte fajn se është shumë e rëmujshme dhe e përgjakshme. Kur shkova aty, pash që vërtet ashtu ishte situata. Banorët e fshatit që ishin kryesisht gra dhe fëmijë qanin. Ishin në gjendje të keqe dhe ne menjëherë shkuam drejt vendit që na thanë se ka trupa të vdekur. Trupi I parë ishte një buri me kurriz dhe pa kokë. Kjo na çoi te trupat e tjerë. Ndonjëherë trupat I shikonim një nga një, ndërsa ndonjëherë ishin grumbuj. Ishte diçka shumë e keqe për të parë. Që nga çasti I parë, ju ishit I sigurt që ishte një masakër? Isha shumë I sigurt që prej fillimit nga që pati një shtysë të madhe nga serbët për të thënë se ishin pjesë të TCK-s në atë kohë. Vërtet. Si ishit aq I sigurt se kishte vetëm vendas aty? Si fillim kishte shumë burra të moshuar. Së dyti, ishin veshur me ato që unë quaj rroba rurale. Rroba fermerësh. Njerëzit në këtë zonë veshin çizme për elastiku deri këtu. Ishte më së e qartë se këta nuk ishin ushtar me uniformë, siç pretendoi më vonë Beogradi. Pati pretendime se unë kisha shkuar një natë përpara aty dhe kisha ndryshuar rrobat e tyre. Megjithatë, shenjat e plumbave tregonin se ata ishin vrarë aty ku kishin rënë. Ishte shumë e lehtë të shikoje dhe të identifikoje plumbat. Fytyrat e tyre ishin të goditur, syt I kishin dalë nga vendi, kishin plumba në të gjithë trupin e tyre, kishte gjak, ishte kohë me borë dhe kishte gjak mbi të borë. Kishin rënë aty ku u gjetën, nuk ishin në dy luftim, kishte gëzhoja rreth tyre. Kishin një zotëri nga ushtria me vete, I cili më tha se këto gëzhoja janë nga armët e ushtrisë dhe policisë. Deklaratën e parë ju e mbajtët atje, në vendngjarje. Në vendngjarje thash, kishte shumë gazetarë që më ndoqën. Ishte një korespondente nga ABC-ja SBA-ve. Dhe një gazetare e re në moshë më ndiqte nga pas se më pyeste vazhdimisht, çfarë mendon? Çfarë mendon? Çfarë mendon? I thash shiko, lër më të mbaroj këtu, të flas me banorët e fshatit, dhe të premtoj se do të mbaj një konferencë shtypi, kur të kthehem në zyrë, dhe do të marr kohë të mendoj se çfarë do të them. Kohë për të reflektuar. Çfarë diskutime shpatët me banorët vendas, me banorët e fshatit? A mbani mend çfarë tolet me ta? Fola me banorët e fshatit, të cilat ishin kryesisht gra. Fola me një burr që e mbaj mend. Vetëm 3 burra mbjetuan nga kjo masakër. Po, historia që mu tha është se ushtria serbe ndodhej lart në kodra, rreth qytetës, dhe po e bombardonin për pjesën më të madhe të 15 janarit. Më vonë, në pasditet të 15 janarit, zbritën nga kodrat. Në atë çast burrat dhe djem thanë, më mirë të largohemi që këtu. Nuk donin që të rrieshin dhe të keq trajtoheshin. Shumica prej burrave shkuan në një drejtim. Ndërkohë 2-3 të tjerë shkuan në një drejtim tjetër. Këta të fundit mbjetuan. Fola me njët prej tyre, që më thanë këtë gjë, që ma konfirmuan edhe gratë. Thanë se po, ishim në shtëpitë tona, policia erdhi në fshat, dhe menjëherë urdhëroi që djemtë dhe burrat të dalin jashtë.
Dolën, disa prej tyre u rrahën, sigurisht që ishin të çarmatosur. U shoqëruan duke ju drejtuar armët drejt një përroske. Banorët thanë se mendonin se po I shoqëronin për t'u marrë në pyetje, për t'u burgosur, që do ishte në rregull. Vetëm më vonë, kur dëgjuan të shtënat, kuptuan se diçka kishte ndodhur. Historia ishte shumë e shqëndrueshme. Ajo që Beogradi u përpoq më vonë të bënte ishte të pretendonte. Kur u ktheva, doja ty pyesja, folit me autoritetet serbe lidhur me ngjarjet e ndodhura në Reçak? Për versionin e tyre zyrtar të ngjarjes. Versioni zyrtar ishte se ka pas një përplasje ushtarake midis UÇK-s dhe forcave speciale serbe. Ky ishte versioni I tyre. Na quan general Lonçarin. Nuk fola unë me të. Folët drejt për drejt me generalin Lonçar? Zëvendësi Im britanik general major. Foli me të një natë përpara, nga që unë isha në mal të zi. Kur u ktheva natën e 15 janarit, më thanë se diçka nuk shkonte me historinë që na është thënë nga serbët. Kryesisht nga që Ju nuk kishit asnjë njoftim apo informacion lidhur me ngjarjet në atë zonë? Asgjë? Jo. Asgjë, por një natë më parë, Sepse nuk ishte qendra e operacioneve ushtarake, ishte larg zonës operacionit ushtarak. nuk di asgjë për këtë. Një natë më parë mbrëmjen e 15 janarit, morën disa prej verifikuesve, misioni verifikuesve në Kosovë, njerëzit e mi. Ju kishit diku te 2000 njerëz. Lëvizje 1400, pritej që ta arrinin në 2000. Kishin vetëm pak muaj që ishin vendosur aty, duke u njohur me njerëzit. Pra nuk ishim ende me fuqinë tonë më të madhe. Megjithatë, një natë përpara, oficeri jon rajonal në Prizren kishte dëgjuar se kishte disa veprime ushtarake. Kështu që dërguam një ekip. Forcat serbe në fillim nuk I lejuan të hyjnë në fshat, më pas I lanë të hyjnë. Hynë dhe zbuluan disa njerëz të plagosur nga fshati. Po e rësoi dhe u desh të largoheshin, nga që ne nuk donim që njerëzit tanë jashtë rrugës, ku ka njerëz të armatosur. Kështu që u larguan, duke I çuar njerëzit në spital. Gjatë asaj kohe ndodhi masakra. Zoti ambasador, përpara konferencës për shtyp, patët ndonjë kontakt apo shkëmbime mesazhesh me zyrën në Washington ose në Vjen, që ishte qendra e OSBE-s? Më bëhet shpesh kjo pyetje. Më pyesin a I telefonova Vjenës, a I telefonova NATO-s, a I telefonova Brukselit, a I telefonova Washingtonit. A folët ju drejt për drejt me sekretaren e shtetit Madeleine Albright? Jo, nuk më kujtohet t'i kem folur askujt. Shkova në zyrë, ula para kompjuterit dhe fillova të shkruaj. Dhe I dërguat informacion apo raport apo le të themi diçka për ngjarjen? Kisha kreun e shtabit, një zyrtar amerikan I cili merre me këtë gjë. Ai më tha se I telefonoi Wesley Clark. I telefonoi departamentit të shtetit. Ndoshta ato mendonin se ishim duke folur me mua. Ose ndoshta kështu e mbajnë mend, megjithatë unë nuk I telefonova. Unë ula dhe fillova të shkruaja ato që doja të thoja. Kur dolët në konferencën për shtyp, përpara gazetarëve, a ishit ju I sigurt për deklaratat tuaja, për atë se çfarë do të thoshit? Nëse keni parë videon e asaj konference, do keni vënë re se flisja shumë ngadalë. Isha shumë I vendosur për të thënë ato që thash. Nuk ishin fjalët e askujt, ishin fjalët e mia. Çfarë reagimi patën serbët pas asaj konference? Si reaguan ata? Reagimi I grupit? Jo I zyrtarëve. Nga Washingtoni? Jo I zyrtarëve, I qeverisë serbe. Jo nga Beogradi. Nuk ju desh shumë kohë për të thënë se Walkeri ishte një gënjeshtar, se Walkeri ishte një agent. Se Walker është një person non grata. Më duket se kjo ndodhi 2 ditë më vonë. Nuk më thanë mua se isha një person non grata, e mësova nga shtypi. Isha në Beograd me Dick Holberg.
Shkova për të ngrënë mëngjesin në cilin do hotel që ndodheshim. Erdhi shtypi dhe më pyetën çfarë mendoja për shpalljen si një person non grata. I thash se nuk e kisha idenë për çfarë po flisnin. Ju nuk e kishit fare idenë. Ishte shtypi që ju informoi për këtë situatë? Po. Dhe cili ishte reagimi i Washingtonit? Fal Zotit pati reagim nga komuniteti ndërkombëtar, OSBE-ja, Washingtoni, Londra, Parisi, Roma, madje edhe nga Moska. Me sa duket, i kaluan disa fjalë Miloševićit, se nuk do të pranonin që të më përzinin nga shteti. Duke u sjellë në këtë mënyrë, kjo ishte e tmerrshme për gjithë botën. Mu dhan 24 orë të largohesha nga shteti. Më telefonoi ministri i jashtëm norvegjez, i cili ishte në krye të OSBE-s, Knut Wallenbeck, dhe më tha: "Ri rehat, Walker. Ne po i themi Miloševićit se nuk mund ta bëj këtë gjë. U desh një ditë pak a shumë dhe më thanë se jam i ngrirë në statusin tim prej personi non grata. I thash, çfarë do të thotë se jam i ngrirë? Çfarë do të thotë i ngrirë? Madje ende jam i tillë. Me sa jam në dieni, kjo do të thotë se qeveria e Beogradit nuk mund të merrej më me mua. Do të merreshin me zëvendësin tim francez, të cilin e konsideronin si zëvendësuesin e parë. Unë nuk e konsideroja si zëvendësuesin e parë, po Beogradi e konsideronte të tillë. Patë diskutime brenda misionit? Jo shumë. Të gjithë besoj ishin të shqetësuar. Po, të gjithë mendonim se çfarë do të ndodhte tani. Walker ishte shpallur si personi non grata. Në fakt qëndrova në zyrën time për disa ditë. Më thanë të mos largohem nga zyra, pasi mund të më marrin, apo diçka e tillë. Nuk mendoj se do të bënin diçka të tillë. Miloševići ishte një njeri hokatar. Le të themi në këtë mënyrë. Mendonte gjithnjë se ishte më i zgjuar se kushdo tjetër. Dhe ndoshta mendonte se më kishte friksuar që të mos flisja më. E kishte gabim. Absolutisht. Kjo ishte ideja. Mendoj dhe unë. Cila ishte detyra e misionit tuaj në Kosovë? Detyra e vërtet me të cilën ishit ngarkuar. Ne supozohet të shkonim atje dhe të sigurohemi se dy palët ishin duke respektuar marrëveshjet e dakorsuara. Dy ushtrit. Ishte pak më e vështirë të kontrollonin muçkën, sepse ishin në përmale, të ndara në ekipe të vogla. Pra ne ishim aty duke u siguruar që ushtria serbe nuk do të dilte me tanke apo të armatosur me helikoptere e të tjerë. Potencialisht, ti thoshin botës se çfarë po ndodhte, nëse dikush sillej keq. Ti thoshin botës nëpërmjet Vjenës, në të gjitha kryeqytetet e shteteve anëtare të OSBE-s, se çfarë po ndodhte. Nga sa shtete të ndryshme të botës përbëhej ky mision? Pyetje e mirë, më duket se 34. Edhe Rusia ishte pjesë e misionit? Po, OSBE-ja ka disa protokolle dhe njëri prej tyre është se vendet fqinje nuk mund t'i dërgojnë njerëzit e tyre si vullnetar. Duhet jenë njerëz nga vende më të largëta. Nga 1400 veta që shkuam në fillim, shumica vinin nga Mbretëria e Bashkuar, nga Franca, Gjermania, Rusia, nga shtetet e mëdha. Po. Më pas ju qëndruat në Kosovë, le të themi deri në konferencën e Rambujës. Ne qëndruam përtej konferencës së Rambujës. Në atë pikë, misioni im, ishte ta çonim palën shqiptare, që do të merrte pjesë në dialog në Rambuje. Duhet t'i merrnin burrat nga kodrat, Ashim Thaçin dhe të tjerët, e t'i çonin në aeroport. Ju i shoqëruat antarët e UÇK-s? Unë jo, shuam mjete me targa diplomatike me verifikuesit tanë, me njerëz që e njihnin në UÇK-n. Më pas, kur zbritën nga malet, unë, me makinën time, i shoqërova në aeroport. Kaluam gardin e më pas shkuam tek avionët francez, që po prisnin për t'i transportuar. Gjatë këtij udhtimi, nga shtabi i përgjithshëm në aeroport, a kishin frikë?
Unë isha në autobus me ta. Nuk do të thosha se kishim frikë. Ishin nervoz? Le të themi se ishin nervoz. Edhe ju ishit nervoz, mendoj. Po, nervoz. Sigurisht që ishte një mision i vështirë. Yeah, I agreed that they had reason to be nervous. I wasn't nervous. I mean, Jam dakord se kishin arsye për të qenë nervoz. Unë nuk isha nervoz. Isha plotësisht i mbrojtur në një makinë të blinduar. Armored car, but they were coming down in a bus. Ndërkohë ato po prisnin në autobus, bashkë me disa prej njerëzve tanë. Siç ju thash, e kuptoj pse ishin nervoz. Më pas u larguat nga Kosova përpara bombardimeve të 24 marsit. U zhvillua konferenca e Rambujes. Unë isha i pranishëm në sesionin e parë. Aty pash e takova për herë të parë Hashim Thaçin dhe disa prej, po, edhe me të tjerët. Ishte takimi juaj i parë me Thaçin? Kisha dëgjuar për të. Shkuam në Rambuje me një avion francez. Nuk e dinit paraprakisht se kush ishte Hashim Thaçi? Pra kishit informacione për të. But they went to Rambouillet in a French. Unë shkova nga pas me një avion privat për të siguruar se ata mbërritën. Sure they got there. And Rambouillet was interesting. Rambujeja ishte interesante. Takuam disa prej liderëve të vendeve anëtare të BE-s. Of the EU countries. And I met the delegation. Takova delegacionet, atë serb të kryesuar nga Miletinović, një burr për të cilin nuk kisha shumë respekt. Not much respect for. And on the Dhe nga ana tjetër, ishte pala shqiptare me doktor Rugovën, pjesën paqëruese të delegacionit, dhe më pas pjesa ushtarake, ajo e UÇK-s. The military side, which was the KLA. Yes. The first session didn't go very well. Sesioni I parë nuk shkoi shumë mirë. The Albanian side, pala shqiptare kërkoi një shtyrje 2 javore. A couple of weeks delay. Madeleine Albright. Për diskutuar me njerëz në terren. That's exactly the reason. And Madeleine Albright. Po fiks, kjo ishte arsyeja. Dhe Madeleine Albrighti, dikush I kishte thënë se ne do të nënshkruanim dhe ajo ishte shumë e shqetësuar. Megjithatë ne u rikthyem. I went back to Kosovo and my mission then was to find out why the KLA had not. Unë u ktheva në Kosovë dhe misioni im më pas ishte të zbuloja pse UÇK-ja nuk ishte nënshkruar dhe përgjigjja ishte ajo që u thatë. They said, "Look, Walker." Po ashtu, thanë, shiko Walker. High-level negotiations. Ne asnjëherë më parë nuk kemi qenë pjesë e negociatave serioze të nivelit të lartë. Herën e parë që u ftuam, ishim në këtë pallatin e madh të Rambujes, duke folur me liderët e botës së lirë. Ai është Veton Suroi. Recep Qosja. Shikojeni Hashim Thaçin, duke si 20 vjeç këtu. Ka qenë 28, 29 vjeç këtu. Okej, dhe ai ishte lideri I atij grupi. Ai e dominoi palën shqiptare. Absolutisht, sepse UÇK-ja dominonte situatën atë kohë. Yeah, they had the arms. They had the Po, kishin armët. But no, it was Megjithatë, ishte diçka shumë interesante. Very interesting thing. And I went back and U ktheva dhe pyeta disa prej burrave nga UÇK-ja që njihja. A couple of guys from the KLA I knew and dealt with, and they said, "Look, we were at a Dhe më table thanë, where shiko, ne ishim në tavolinë me ministrin e jashtëm të Britanisë së Madhe, që përfaqësonte Tony Blair. representing Tony Blair. The French foreign minister was there. Me ministrin e jashtëm francez, ne e dinim se ndodheshim në botën e madhe. Këta ishin persona të cilët e fitonin bukën e gojës nga negociatat, dhe ne nuk dinim asgjë nga këto gjëra. Kështu që menduam se mund të kishte hile të vendosura në letër. Kështu që ne duam të kthehemi, të kontrollojmë shkresat dhe të flasim me njerëzit, ato për të cilat luftuam, nëse donin që ne ta nënshkruajmë. Pas 2 javësh thanë se do kthehemi dhe do të nënshkruajmë. Po, ata nënshkruan në Paris më 15 mars, dhe kur NATO-ja vendosi të bombardonte Jugosllavinë, I gjithë misioni urdhëruat largohej nga Kosova. Në atë kohë bota ishte e friksuar nëse Milošević do të mbante pengje antarët misionit. Sidomos ata që vinin nga Mbretëria e Bashkuar, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Franca dhe shtetet tjera që kishin rol. No question. Ishit në rrezik të vërtetë apo kjo ishte thjesht një ide? We thought that we were in danger. Ne mendonim se ishim në rrezik. Për shembull, djemtë e mi ushtarak më thanë se serbët në javët në vijim kishin vendosur dinamit në tunelet që të çojnë në Maqedoni. Gjëra të tilla që mund t'i përdorin. The tunnels going down to Macedonia. Things like that, and they might use that.
Disa njerëz mendonin se mund të bllokonin autostradat, duke mos na lejuar të dalim duke na mbajtur peng. Doli e kundërta. Ne dolëm në një kohë rekord. It turns out just the opposite happened. Mendonim se do të duhej të paktën 12 deri në 20 orë për t'i larguar të gjithë njerëzit. 12 to 20 hours to get all our people out, all our vehicles. Dhe mjetet tona por arritëm t'ja dalim brenda 6 orëve. Brenda 6 orëve? E pse? Miloševići tha nxirini jashtë që ne t'i bëjmë gjëra të këqija Kosovës. In Kosovo. Pa pasur praninë e misionit. Po, ishte shumë e çuditshme. U larguam shumë shpejt, pa probleme, dhe më pas na ndoqi vala e refugjatëve. Si e vlerësoja atë ditë? Ishte vendimi im. Ambasador, vendimi juaj në Reçak ishte shumë i vyer për shtetin tim, për Kosovën, për gjithë shqiptarët. Si e gjykoni sot vendimin tuaj të para 24 viteve? How do I judge that day? Po, vendimin. Sepse ju desh të merrnit një vendim pa u konsultuar me Washingtonin, pa pasur ndërhyrje për hir të gjeopolitikës apo gjëra të tilla që ne i dim. Ishte vendimi juaj. It was your own decision. It was my decision. Nuk pendohem për ato që thash. Megjithatë, ajo çka njerëzit priren të harrojnë, është se kur e thash atë gjë, pash çfarë pash. Mendoj se është krim lufte. Mendoj se është krim kundër njerëzimit. I also think it was the Serb military and police. Po ashtu mendoj se ishte ushtria dhe policia serbe që e bëri, por nëse ato thonë se nuk ishte, nëse nuk pajtohen me atë që unë them, mund të lënë hetuesi ndërkombëtar të vinë këtu për të përcaktuar se çfarë ka ndodhur. Jo hetuesit e tyre. And determine what happened. Not their own investigators. No one's going to believe that. Ashtu nuk ka për t'i besuar. Askush nuk ka për t'i besuar. Ju lutem, dërgoni njerëz nga IICI, Haga, dhe Luis Albert, prokurori ishte aty. Erdhi menjëherë dhe nuk e lan të hynte. The Finnish forensic doctor, doktoreshës mjekoligjore finlandeze, doktoresh Renata, ju deshën 3 deri në 4 ditë. Të shkonte aty, dhe kur mbërriti, ata i kishin bërë autopsi shumë prej trupave, dhe sipas doktoresh Renatës, nuk mund të kryesh një autopsi të dytë, pra ata i kishin prishur provat. Ambasador, përveç misionit tuaj në Kosovë, në çfarë misionesh tjera, në shtete tjera, keni shkuar gjatë karrierës tuaj? I have no idea what happened. Nuk kam idenë se çfarë ndodhi, por kur i ktheva në Washington, askush nuk më pyeti për Reçakun. No one asked me about Reçak in Washington. 24 years later, they still haven't asked me. 24 vite më vonë, nuk më kanë pyetur ende, as departamenti i shtetit, as shtëpia e bardhë, po afrohesha pranë pensionit. I had been told by Madeleine Albright, mu tha nga Madeleine Albright, nëse bën një punë të mirë në Kosovë, mos u shqetëso, do të gjejmë një vend të mirë për të mbyllur karrierën tënde, në një detyrë të këndshme. Në vend të kësaj, dola në pension 2 muaj më vonë. I was retired a few weeks, 2 months later. 2 muaj më vonë? And as I say, no one from the State Department. Si thash, askush nga departamenti i shtetit, apo shtëpia e bardhë, apo CIA, apo ndonjë agjenci tjetër, nuk më ka bërë sikur një pyetje të vetme për atë që jemi duke folur. What we're talking about. Por janë shkruar shumë faqe lidhur me Reçakun dhe rëndësinë e vendimit pas ngjarjes. Yeah, no, she understands what Reçak. Jo, ajo nuk kupton shumë mirë se çfarë ka ndodhur në Reçak. Dhe ishte shumë aktive gjatë diskutimeve me grupin e kontaktit. Ishte shumë aktive. She was very forceful. And I doubt very much if the NATO campaign would have happened without Madeleine Albright. Mendoj se bombardimet e NATO-s nuk do të vinin pa ndërhyrjen e Madeleine Albright, por ajo ngacmoi zemërimin e ndërkombëtarëve. You know, Milošević committed several mistakes. Miloševići bëri disa gabime. 1. Më shpalli persona non grata. Gazetat e lajmet nëpër botë shkruajtën për të ngjarje. Çfarë po ndodh? Po largojnë një diplomat amerikan. He's throwing out an American diplomat. That brought more journalists. Kjo solli më shumë gazetar. Më shumë gazetar mbërritën nga Tokyo, nga Berlini, nga Afrika e Jugut. Më shumë fakte të tmerrshme për Kosovën u bën të njohura. Po, ata erdhën. Pyetën se çfarë po ndodhte, pasi nuk kishin dëgjuar më parë për Kosovën. Dhe gazetarët si gazetar dolën në terren dhe zbuluan se kjo kishte ndodhur edhe në fshatra të tjerë. Reçaku nuk ishte i vetëm. Më pas historitë e ndryshme që shpiken, se unë kisha shkuar dhe kisha ndryshuar uniformat e UÇK-s me rrobat e banorëve, gjëra të tilla. Duket si film dhe jo si histori e vërtetë. Po, pikërisht.
Ambasador, dua t'ju falenderoj shumë që ishit i pranishëm me ne në mbrëmjen e sotme. Kënaqësia është e imja. Dua të vazhdoj duke ju dhënë një kopje të librit tim lidhur me luftën në Kosovë, ku flitet edhe për rolin tuaj. Ka disa faqe për ju. Ka ndonjë fotografi të bukur time? Jo, ka një fotografi të bukur të Hashim Thachit, për rolin e të cilit flitet po shumë libër. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.